Dhe nga ana tjetër, cili është argumenti apo pretendimi i palës së mbrojtëse Alba? Pra kanë fjalën këtu deputetët e partisë në pushtet apo që janë në aleancë me Gjorgja Melonin, se pikërisht ngritja apo në shkrimi kësaj marrëveshje zgjidh një herë mirë çështjen e emigrantëve, krizën e emigrantëve në Itali? Në fakt, këto janë të gjitha pikërisht që hodhën dhe deputetët. Argumentet e tyre janë më shumë propagandistik. Argumentet e tyre janë me faktin e lidhjes historike a miqësisë mjaft të mirë që kanë me Shqipërinë. Argumentet e tyre ishin me faktin se me këtë pakt ato do të i tregonin si ata që organizojnë ato udhëtimet që quhen të vdekjes përmes Medheut emigrantëve nga Afrika drejt brigjeve italiane, se atashmë nuk kanë rrugë jeshile për të mbërritur në Itali, por do të transportohen në vende të treta. Pra është si një lloj sinjali që për të treguar apo për të ndërprerë të flusë emigrantësh. Dhe përballë këtyre pretendimeve është ana e opozitës, e cila argumenton se ju në këtë fakt keni deklaruar apo keni premtoni se do të strehoni vetëm 3000 emigrant. Ndërkohë që në Itali kanë mbritur mbi 157000 dhe çfarë janë 3000 emigrant në Shqipëri përballë 157000 emigrantë të cilët i kanë hyrë klandestin në rrugë klandestine apo përmes Medheut në Itali. Gjithashtu edhe ka të drejtat, ka edhe çështje të tjera mjaft të komplikuara, çështje të drejtat kushtuese, u hedhën pikëtyre se kush është Italia, qeveria italiane që merr emigrant në ujra territoriale, pasi transportimi i tyre do të bëhet nga ujra territoriale në Shqipëri. Kush është qeveria italiane që bën një qasje dhe një sjellje të tillë për emigrantët të cilët ikin, largohen nga lufta, nga konflikti armatos në gjithçka tjetër? Alba, edhe një po. Po. Jo, doja të dija sepse po, përfundohet lutem. Se po, një detaj mjaft i rëndësishëm sepse nga ujra territoriale për të mbërritur në portin e Shëngjinit, emigrantët klandestin që uftojnë me barkat e vdekjes kanë një distancë rreth 500 milja baraz me 1000 kilometra dhe do duhen 2-3 ditë të mbërrin nga ato ujra drejt Shqipërisë. Edhe kjo është një tjetër pikë nxehtë e debateve të këtyre dy ditëve, pasi thonin se ç'do të ndodhë me ata emigrantët të cilët kanë pasur gjatë rrugës probleme shëndetësore, njerëzit vulnerabël etj. Mirë, ishte shumë e qartë Alba për thelljen e të dyja argumenteve, pretendimeve të partisë, të qeverisë, por edhe të deputetëve të opozitës.